Ta di çka i bëj apel, me pas mundësi. Në të bon bashkë edhe mos këqyr ketëve mi morë ministrit, mi morë ketë kryetrallakit, po në t'jelëshon edhe këtyne qerëve pak. Ibrahim Rugova... Ka fitu zgjedhje me sot? Po i ka fitu Ibrahim Rugova, që shë boni Ramushin kryeministër. Bone ti t'i apet e lurë rolin. E vërtet. Nëse çka po thu ti me bo Ramushin president për shembull? Po, pse mos me bo Ramushin? Jo, unë pajtohna plotësisht. Pse mos me bo Ramushin president si Ramushi kur i ka dalë shkavit aty kur ja vnoi ato tak tak i e boni. Shkit i tutën azgonit. E vërtet. Nuk i tutën atij të Edhe e kanë ndalu ndomjen e Pejës, ti e di. Kejt i kanë ndalu, ushtrinë e kejt ato. Thoshin dul lufta shkejt atje, njoni dal tha këtë tradhtar, ka hongër pare, kanë shushki, Allah i na rujt. Qyre bosi tash mo me pas si të ditë se ti më pas konë për pluma, në për luft kishe kallzu ndryshe. Albini e konë burg, unë e prenoj, mu më duket i shkollum i meqëm boll. Veç ka një që duhet mi lonë lëshim edhe qera partive. Mos me marrë veç për vete, ja? Ko t'ju lonë qera partive, hec puna ma mirë, rregullohen ma mirë, krejt rregullohen. Që aty do që aty do të me çka çka mendoni për këta që thonë për shembull mirë kiti një dy e kanë marrë e kanë vjedhë e kanë asë ku e dinë o burr këta çka kanë marrë çka kanë Sa barka be i ka Ramushi sa barka i ka Hashim Thaçi ka i qun ato pare i hangër tokën i hangër kodrat Veç të folë që gjithë njeri 100 frang i dhonke për Kosovë dhe kemi me qu E kini një ngjarje një me se ma, ma kujtuve, kini një ngjarje interesante për Ramushin, shalë, ke dash më rrok, më rrej me dikan që ta ka sha Ramushin. Ma ka sha, vëlla, në Gjenevë, jem desh më rrej, po i shkon një në Deçanit, e miro ai pianist, kish pas pi piva, ama bajagi ka pas do të vetë që jas ishin, nuk desha me bo bela. Jo, dhe një të ka ndodhë në Pozheran, me njënën, po, ta ka kesh, po jem konën aty. Pozheran, po i tha, asi, thash qyre, thash ketë brinti i thej. E po është unë, aty Edhe u qu, tani e lëshoj udhën, më në Gjenevë jem konë zërë. Tha ka hongër pare, i ka hongër 200 hektar tokë, thash a e konti aty a? Ku i qaj ai, sa barka i ka Ramushi? Këta janë shumë interesant. Dhe në jashtë Ramushi është, që del i thot para televizioneve të keqen edhe të mirën njerëzve. Në që është e vërtet? Qerët nuk kanë bëth, knej folin, knej bojnë qivija, dallavere. Unë e kam një tabiat, ku ta di që e ka të keqen, i thom në sy. Unë ju kom thonë, si Ramushi. Ju kom thonë, ju du krejtve, po që kjo, që kjo nuk o e mirë. Pik. Po, je shqiptar duhen, ama qa mi bon tash ti, si thë ka i ku të përzihet Prizreni e konga. Nuk ja leshi. Nuk, po, po, nuk ka që u përzi Prizreni, po në përzi punë, ti pe di ku. Po. Mos më shit tash para kamera me fol. Po përzi leshi, ma shkurt. Që leshi, që thash, që thash, në shingjesh gratë, Hesin. Pa ka ketë, a? Po, e ki live, të më thonë. Live, po, si të odët. Normal. Edhe kjo, e, politika jo në Kosovë. Me sopë edhe politikan, sholë. Politikan, vëlla, edhe këta viron. Të në unë, po, për ja vërrel. Që pisha, kur pisha, këta ketë, kur dalshin me një katesha, ketë njejta të verdha. Kur dalshin, i, i shtrëngojshin fytin me kravata. Aha. Hangshin, kur ashin, hypa në aeroport të ardhë me njonin, ai ministër, para meje një karrik, kur të ardhë, shkoj bliti parfina aty 700 euro. Tash pi kaj të pare, këtë qeverisë. I rrujti, i mushi xhepat, unë vish për këqyri. Edhe, s'kisha mi bo. Thojnë nër dardha, ha dardha, mo këto dardha janë Tegra. Tegra. Pe presme edhe edhe Lukën Remzi me përshëndet, me falenderu. Jo, Lukën edhe... Remzi, ku me ditë ka hup, tash ta më gjojë. A mund e gjon? Pa, me, me natel e gjojë. Po, a? Se kështu navigacion e kështu si ke vnu. Ja, ja, këto e thirri me natel, penalti. Edhe vjen. Unë i kam punë të mirë, vish inshallah, Zoti me shnet. Amen, inshallah e ki po, shëndet, inshallah. Faleminderit që na pranuve, gjypoj. Kosovën, kur e shoh mirë, unë krejt i du. Krejt parti politike i du, Po, kur e pat morë një qike e jemja lejen, kur e këshisha komën që kaq. Hajde ok, tha po të qeti kon, jo, vëllaj, nuk besoj. Mirë o shteti me ta udhëheq, femna, se ja ma, Kosovë, lishë. Liverhall, po. Liverhall të hec puna. Liverhall, do të më konë. Sha me bo? Shalë që dura, pe presme edhe... Mira shumë faleminderit. Faleminderit shumë respekt, ha? Po, vjen tash. Po, vjen tash edhe pe presme me falenderu ato. Po. Shikues të nderuar, faleminderit shumë që na ndjekët. Kjo ishte një intervistë interesante bashkë me Bablukën edhe me grunë e tij, po besoj që keni pas qef edhe dëshirë me po. Edhe unë përshëndes Sadri edhe një përshëndetje du me të dhonën. Inshallah të hec puna edhe të.